Mirëmbrëma. Edhe në këtë mbrëmje jemi direkt, edhe për mua është kënaqësi e veçantë që ndodhem këtu, te kjo faqe, te kjo kishë. Lavdi i qoftë Perëndis që vërtet ai na ka zgjedhur për të qenë bijtë e tij. Si çdo herë, në çdo hyrje të predikimeve apo të mesazheve që unë ndaj, urimi më i sinqertë është paqja me ju të gjithë. Në çdo hyrje që unë bëj nëpër predikime apo në çdo dalje, fjalët e mia janë pak a shumë të njëjta. Paqja e Zotit qoftë me ju të gjithë. Kështu që vllai i dashur, motra e dashur, nga do qofsh që më dëgjon, unë të përshëndes dhe me gjithë kënaqësinë jam sot për të thënë, sot Zoti ka një fjalë të re për mua personalisht, edhe për ty që më dëgjon. Nuk e di çfarë është pozicioni jot, apo si ke ti dëshirë të më dëgjosh, apo çfarë është arsyeja, motivi. Ndoshta ti ndodhesh sot je në një udhtim, ndoshta ti je sot në një situatë që të mungojnë gjërat më se elementare, ndoshta je në një situatë ku mund të jesh grindur me burin, me gruan, ndoshta je në një situatë ku ka dhe do të ketë edhe ca kohë, ndoshta jo zgjidhje, por sot unë dua të them që Zoti im dhe Zoti jon, Zoti të gjithë të krishterëve, Jezu Krishti, është ai Perëndi që t'i jep paqë. Mbas 4 javësh, paka shumë, ose për mos të një muaj, ne nuk jemi parë së bashku, edhe për mua është kënaqësi, por për sëri është edhe një emocion, gjithmonë emocion për mirë, sepse që të ndash fjallën e Zotit në një kishë, apo që të ungjillizosh, të dishepullizosh, dhe sidomos në një faqe online, është gjë e bukur, por është edhe gjë delikate. Kështu që të gjithë ju që më përshëndesni, mirëmbrëma të bekuarit e Zotit, mirëmbrëma të gjithëve, ashtu si që ju kam thënë, edhe do të arritë cilësoj edhe më vonë, në çdo moment, unë i shikoj predikimet e mija, edhe mbasi ato transmetohen, sepse unë kam nevoj të ndryshoj gjithmonë më shumë, unë kam nevoj të kuptoj ku unë gabohem, ndoshta me të shprehurin, ose ndoshta si jap kuptimin e duhur një fjalie, kështu që për të gjithë ju që sot përshëndesni dhe më përshëndesni, apo do të përshëndesni njëri tjetrin, si gjithmonë, unë ju le disa çaste që të përshëndeteni me njëri tjetrin, edhe më vonë do desha që gjithë secili nga ne, nga ju, të përqendrohet tek fjala e Zotit. Për ata që nuk kanë sot një Bibël, këshilla dhe dëshira ime është të dëgjojnë, ndërsa për ata që kanë një Bibël, edhe dëshira dhe kënaqësia ime është që ta ndiqni duke e lexuar gjithashtu apo shpëtuar dhe ju, sepse kështu është e mirë, është e drejtë, është e saktë që gjërat t'i shikojmë së bashku. Atëherë, të gjithë që jeni këtu, edhe të gjithë atyre që do të futen, unë me dashurinë më të madhe dhe me mirënjohje më të madhe para Zotit ju jap një seancë. Mirë se erdhat në emër të Zotit Jezu Krisht. Emri im është Arjan, mbiemri Kollaçiu, jam nga qyteti Beratit, për ata që nuk më njohin, thjesht përmbledh me disa fjalë. Dua të them sot, në çdo ditë, në çdo kohë, një krishter ka nevojë të njohë Zotin. Por jo vetëm një krishter, apo një që e quan, e ndjen dhe e ka pranuar që është biri Perëndis. Por edhe një person që sot është pa paqe, apo një person që sot është në një udh kryq, apo në një situatë jo shumë të përshtatshme, unë po ju them që fjala e Zotit ka inkurajim për të gjithë dhe të gjithë ne duhet të qëndrojmë në fjalën e Zotit.
ashtu si që thash edhe më para, tek lajmërimi, tek faqa online, tek kisha online, Jezu Krishti është Zoti i shqipfolësve. Tema që do të predikoj sot është e njofim Zotin dhe të përpiqemi ta njofim më mirë. Ky është një varg i shkëputur, pjesa A e vargut 3 te kapitulli 6 i librit të Oseas. Do të thot Osea, kapitulli 6, vargu 3, pjesa A e vargut. E njohim Zotin të përpiqemi ta njohim më mirë. Sot, unë nuk e di nëse ke kaluar kohë me Zotin, nuk e di sa ka qenë koha jote me Zotin, nuk e di sa ti ke dëshirë të rish me Zotin, por unë dua të them që Perëndia im, Zoti jot, ka dëshirë të kaloj kohë me ty. Dhe do desha për gjithë ata që duan të japin një vëshkim të shpejt, apo një shpëtim të shpejt, hapeni bashkë me mua Biblën tuaj tek Osea kapitulli 6, vargu 3. Nuk do të flasë rreth librit të Oseas, ky është një libër që ndodhet tek Vjata e Vjetër, por do të flasë rreth këtij vargu duke e çuar dhe paralelizuar në Dhjatën e Re. Kështu që për pak çaste, hapeni Biblën tek libri i Oseas, kapitulli 6, vargu 3. Unë dua të them Osea ishte një person që Zoti tha shko dhe merë për grua një prostitut. Për ata që kanë lexuar librin e Oseas, unë dua të them me pak fjalë, sepse nuk dua të përqendrohen te ky libër. Perëndia i tha Oseas, shko dhe me një prostitut për grua, për t'i dhënë të kuptuar poplit të tij që shumer popli i Zotit del edhe tradhon Zotin, del nga rruga e Zotit. Atëherë, që të më njofësh mua, duhet të dish kush jam, që të më njofësh mua, duhet të prezantohesh me mua, në mos në një mënyrë direkte bashk, mund edhe të më prezantohesh edhe në, o mund të prezantohem edhe në një grup njerëzish, ose dikush mund të më prezantoj mua, por, që të më njofësh mua, duhet të kalosh kohë me mua. Duhet të shikosh mënyrën kur unë fle, kur unë ha, si unë fle, si unë ha, çfarë unë bëj, ku punoj, si punoj. Që të dëshmojmë fjalën e Zotit, nuk është thjesht një kohë që ne kalojmë në përtakimet e kishave dhe unë uroj që gjithë secili nga ju të kaloj kohë me Zotin, por të jetë edhe pjesëmarrës edhe pjesëtari një kishe, gjë që e kam nënvizuar edhe e theksuar dhe më përpara, unë do desha që këto predikime të jenë të dobishme për ju, do desha që ju të jeni persona që të keni një kohë personale me Zotin, me Perëndin tuaj dhe Perëndin tim. Për ata që nuk e din çfarë është një kohë personale, ose për ata që e praktikojnë, unë them Zoti ju bekoft, për ata që nuk e din një kohë personale do thotë ti dhe Perëndia në heshtje. Në çdo moment, në çdo vend, Perëndia në jep mundësin që të jetë i kudo ndodhur dhe i gjithndodhur në çdo vend. Por, ne si persona shumë herë me jetën tonë, me dëshminë tonë, e largojmë prezencën e Perëndisë. Atëherë, për të gjithë ata që më takuan në konferencë, edhe që kaluam kohë të mirë së bashku, dua të them me kënaqësi me dëshirën tonë, ishte era e dytë që unë brenda këtij viti vi në Shqipëri, apo në konferencën që mbahet nga kisha online, edhe pse janë ndër më shumë nga dy, kam ardhur me dëshirën time, me shpenzimet e mia për të njohur njerëzit, për të qëndruar në shoqëri me njerëzit, por mbi të gjitha për të qëndruar së bashku në shoqëri me Perëndin tonë, me Atin tonë. Atëherë,
Hape një Biblën tuaj tek Hosea, thash është tek Dhjata e Vjetër, kapitulli 6, vargu 3, dhe thuat. Do ta filloj që nga vargu 1 dhe do të qëndroj te vargu 3 dhe më vonë do të kalojmë në disa vargje tek Dhjata e Re. Kështu që keni durimin, keni aftësi dhe mundësi të shfletoni Biblën bashkë me mua dhe për gjithë ju që më shkruani, unë sinqerisht i lexoj komentet tuaja. Ju përgëzoj, por kur jam online nuk kam mundësi t'ju përshëndes të gjithëve dhe dua që t'jemi përqendruar me ju dhe për ju për para Zotit. Kështu që unë dua të rinë në shoqëri me Zotin, bashkë me ju dhe për ju, që t'ju jap një mesazh që vërtet të jeni të inkurajuar dhe të rifreskuar nga fjala e Perëndisë. Le të lexojmë së bashku. Tek Hosea kapitullu 6, vargjet 1 deri në 3 thuhet: Ejani të kthehemi tek Zoti, sepse ai na ka coptuar, por do të na shërojë. Na ka goditur, por do të na mbështjellë. Mbas dy ditësh do të na jap përsëri jetën. Ditën e tretë do të na ringjall dhe do të jetojmë në praninë të Tij. E njohim Zotin. Të përpiqemi ta njohim më mirë. Ardhja e Tij është e sigurt si agimi. A i do të na vi si shiu i fundit dhe i pa mbi tokë. Kështu që i gjithë predikimi dhe mesazhi sot përqendrohet tek pjesa e parë e këtij vargu, e njohim Zotin dhe të përpiqemi ta njohim më mirë. Atëherë, siç thash edhe më përpara, që të më njihni mua duhet të krijohen mundësi dhe situata, qoftë me të shkruar, qoftë në telefon, qoftë me të dëgjuar, me të parë. Këtë unë e them si shembull, për të arritur që ju dhe ne së bashku të kuptojmë që të rrim, që të njohim Perëndin, duhet të rrim, duhet të qëndrojmë me Perëndin. Duhet të rrim dhe të qëndrojmë me njerëz që vërtet flasin gjëra që janë për ndërtim, gjëra që të inkurajojnë, gjëra që nuk të sjellin pesimizëm apo gjëra që të sjellin ndryshimin e të menduarit. Fjala e Zotit na mëson që besimi vjen nga dëgjimi dhe dëgjimi vjen nga fjala e Perëndisë. Atëherë, nëse nuk do të ketë predikues, kush do të dëgjojë? Dhe nëse nuk do të ishte fjala e Perëndisë, kush do të predikonte? Në situatat ku ju mund të jeni, në kisha, në familjet tuaja, unë do desha që ju të dëgjoni sa më shumë predikime, por mbi të gjitha të rini dhe të qëndroni kohë me Zotin. Është shumë e thjesht që ti jesh një orator, ose në sakt nuk është shumë e vështirë, por që të njofësh fjalën e Zotit, kjo do të kushtoj ditë për ditë. Sot unë dua të jap një shaka të shkurtër, edhe dua që bashkë me ju, kush e kupton, gjithmonë në batutat që unë them ta kuptoj, kush nuk e kupton, ka mundësi ta ridigjoj, kështu që është një shkak edhe një motiv më shumë për të digjuar pedikini. Ishte njërë një grua, edhe kjo ishte nen e një fëmije, dhe fëmija ishte në hapat e para që po mësonte të kuptonte. Ishte fëmija që një ditë në mënyrën e ti, e pyet, o mami, o mama, qëfar do të thot i deur, qëfar do të thot pianec? Dhe ndërsa mamaja rinte me një gotë në dorë, i thot djalit, shiko dhe dëgjo birin, e shikon atë pemën atje? Janë dy zoqë në pemë, por një deur thot dhe e shikon si kur të jenë katër. Atër, fëmija hapi sytë edhe po kërkon dhe të shikon dhe ku ishin këta dy zoqë. Sepse mamaja i tha e shikon birin, atje ku janë dy zoqë, një pianeci apo një të deuri i duken katër. Dhe fëmija thot, mami e kuptova, shdo thot i deur dhe pianec. Por në fakt tek ajo pemë është vetëm një zogë. Te kuptuat?
Nëse ne do të jemi të dehur me gjërat e botës, do të jemi tamam si kjo gruaja, që ishte vetë shembull, si e pietare, pietarse, apo një njeri që dehesh. Nëse ne do të jemi persona që do të rim me njerëzit e botës, ne do të dehemi, do të turbulosemi nga idet dhe mendimet e tyre. Nëse ne do të rim me të krishterë, nëse ne do të rim me kishat, do të dëgjojmë mesazhe, atëherë ne do të mbushemi me shpirtin ose me frymën e shenjtë, edhe ajo gjë që ndodhi tek veprat e apostujve, që dikur thuhet dhe ju e keni lexuar ose besoj shumica prej jush e kanë lexuar që për apostujt dhe për dishepujt menduan se ata ishin të dehur. Por Pietri tha nuk është vetë se ora 3 e ditës. Që do të thotë? Nëse do të rini me Zotin, ju do të mbusheni nga prezenca e Perëndisë. Dhe në mos një sekond, një minut, një dit apo një kohë, nëse do të rish me Zotin, do të mbushesh me shpirtin e shenjtë. Nëse do të jetosh gjithmonë në këtë botë, me idet e botës, kam frikë se do të turbullohesh dhe do të dehesh me mendimet që nuk janë si pas standardit të Perëndisë, që nuk bazohen në fjallën e ti. Sot unë kam vendosur të flasë për një temë që edhe pastor Niku e ka folur, edhe pastor Niku e ka shpjeguar, ndoshta edhe në kisha tuaj e keni dëgjuar, ose ndoshta ka qenë në leximin tuaj të sotshëm. Unë dua të them, predikimi që sot unë do të flasë, dhe besoj që fjala e Zotit do të flasë jo unë, është nga Gjoni, Ungjilli sipas Gjonit, kapitulli 15. Për ata që e kanë lexuar këtë Ungjill, unë do të them që është një ndër Ungjillit, një ndër katër Ungjillit, desha të thosha, që vërtet i shpjegon gjërat shumë mirë, shumë qartë. Dhe pjesa që unë do të lexoj janë disa vargje dhe vargjet janë nga vargu 1 deri në 27. Ungjilli sipas Gjonit, kapitulli 15, vargjet 1-27. Ju lutem, nëse keni Biblën të shkarkuar në celular, nëse e keni në format në flet, unë personalisht gjithmonë ja u rekomandoj të keni një Bibël në formën e librit. Por kjo është zgjedhja dhe dëshira e gjithsecilit, dhe unë mund të them vetëm më ndiqni, më shoqëroni, që të kuptojmë së bashku fjalën e Zotit. Titullohet Bashkësia intime midis Jezusit dhe të shpenguarve të tij. Kur e shkruajtur Bibla nuk ka pasur as numra, as kapituj, as emra, por me kalimin e kohës, persona që e kanë studiuar apo e përkthyer, e kanë gjetur të nevojshme që ta ndajnë edhe të jetë e lehtë për të gjetur dhe e lehtë për të kuptuar. Atëherë do të lexoj vargu 1 dhe thuhet: Unë jam hardhia e vërtet dhe ati im është vreshtari. Çdo shërment që nuk jep fryt në mua, ai e heq, kurse çdo shërment që jep fryt, ai e kresit që të jap edhe më shumë fryt. Ju tashmë jeni të pastër për shkak të fjalës që ju kumtova. Qëndroni në mua dhe unë do të qëndroj në ju. Si kur se shërmendi nuk mund t'ja fryt nga vetja, po që se nuk qëndron ardhi, ashtu as ju nuk do të qëndroni në mua. Unë jam ardhia, ju jeni shërmendë. Kur qëndron në mua dhe unë në të jep shumë fryt, sepse pa mua nuk mund të bëni asgjë. Në qovë se ndo kush nuk qëndron në mua, hidhet jashtë si shërmendi dhe tharë, pasta i mbledhin, i hedhin në zjarë, dhe digjen. Në qofë se qëndroni në mua dhe fjalët e mia qëndroni në ju, kërkoni çfarë të doni dhe do t'ju bëhet. Në këtë është përlëvduar ati im që t'i jepni shumë fryt,
dhe kështu do të jeni dishepujt e mi. Si kurse ati më ka dashur mua, ashtu edhe unë ju kam dashur juve, që ndroni në dashurin time. Po të zbatoni urdhrimet e mia, do të qëndroni në dashurin time. Do të qëndroni, si kurse unë ju zbatova urdhrimet atit tim dhe qëndroj në dashurin e ti. Këto gjera, jo kam thënë që gëzimi im të qëndroj në ju dhe gëzimi juaj të jeti plot. Ky është urdhrimi im të doni njëri tjetrin ashtu si ju kam dashur juve. Askush s'ka dashurin më të madhe nga kjo të jap jetën e vetë për miqtë e ti. Ju jeni miqtë e mi, nëse bëni gjërat që unë ju urdhëroj. Unë nuk ju quaj me shërbetor, sepse shërbetori nuk di që bëni Zoti. Por unë ju kam quajtur miq, sepse ju bera të njihni gjëra, të gjitha gjërat që kam dëgjuar nga Atin. Nuk më keni zgjedhur ju mua, por unë ju kam zgjedhur juve. Dhe ju caktova të shkoni dhe të jepni fryt, dhe fryti juaj të jetë i qëndrueshëm, që çfarëdo gjë që t'i kërkoni Atit në emrin tim t'ua jap. Këtë ju urdhëroj ta doni njëri tjetrin. Nëse bota ju urren, ta dini se më ka urryer mua para jush. Po të ishit nga bota, bota do të donte të vetë. Por sepse nuk jeni nga bota, por unë ju kam zgjedhur nga bota. Prandaj bota ju urren. Kujtoni fjalën që ju thash. Shërbetori nuk është më i madh se i Zoti. Nëse më kanë përndjekur mua, do t'ju përndjekni edhe ju. Nëse kanë zbatuar fjalën time, do të zbatojnë edhe tuajën. Të gjitha këto gjëra do t'ju bëjnë për shkak të emrit tim, sepse nuk e njohin atë që më ka dërguar. Po të mos kisha ardhur dhe të mos kisha folur atyre, nuk do të kishin faj, por tani ata nuk kanë asnjë shfajsim për mëkatin e tyre. Kush më urren mua, urren dhe Atin tim. Po të mos kisha bërë në mes tyre vepra që askush tjetër nuk ka bërë, nuk do të kishin faj, por tani përkundrazi e kanë parë dhe më kanë urryer mua dhe Atin tim. Por kjo ndodhi që të përmbushet fjala e shkruar në ligjin e tyre, më kanë urryer pa shkak. Po kur të vinë ngushëlluesi që do t'ju dërgoj prej Atit, fryma së vërtetës që del nga Ati im, ai do të dëshmoj për mua. Edhe ju gjithashtu do të dëshmoni, sepse ishit me mua që nga fillimi. Faleminderit që më ndoqët në këlexim. Sot unë vendosa gruan në një punë të letë, edhe i thash, këtu të lagja ne kemi disa kopshe, i thash të lutem shko, të lutem nuk i thash, por i thash më prij një deg ardhije. Kështu që sot nëse pastor Niku do më shikoj, të përshëndes, pa tjetër edhe juve të gjithë, do të më ketë zili, se e kam marrë nga një ardhi gjermane. Atëherë, kjo është thjesht sa për shaka. Kjo është një deg ardhije, ku është e përbërë prej nyjesh, dhe në kërcel janë të lidhur gjethe. Tashmë koha e vjeljes ka ardhur edhe në disa vende rrushi është pjekur. Por ka edhe pjesë ardhish që nuk kanë prodhuar këtë vit për shkak të thatësirës që ishte si në çdo vend edhe këtu në Gjermani, dhe për shkak të thatësirës apo të mos krasitjes, vaditjes apo spërkatjes me helme apo me mbrojtëse kimikate, ka ngelur deg boshe. Sot fjala e Zotit, ajo çfarë unë dhe ne lexuam së bashku, na tregon se ardhia e vërtet është Perëndia. Në dhjatën e vjetër, Izraeli përshkruhet si një ardhi e mbjell nga Zoti, nga Perëndia. Kur Jezusi erdhi në tokë dhe sidomos te kjo pjesë që Gjoni e shkruan dhe nuk është tek ungjitë e tjerë, na jep të kuptojmë që ardhia me drurin e saj nuk mund të shërbej për të bërë mobilje. S'mund të bëj dot një karige ose me drurin e me kërcelin e ardhis kem për karigen. Sepse druri i saj në mënyrë të natyrshme mund të them, por që është vërtet e krijuar për Perëndisë, është një dru që gjethet janë në formën e ashklave apo të dhe lëkura nuk është si një lëkur druri shfardo apo si drurët e tjerë. Nëse unë do t'ju tregoj këtë gjethet, dua t'ju them këtë gjethet sot. E kam provuar në Itali, kur kam qenë emigrant në Itali,
për disa kohë, edhe pse jam çun qyteti, kam dashur të mbjell edhe të krasis hardhi. Por më tepër në atë një kohë thatësire frymore apo dhe financiare, me anë të një shoku mu dha mundësia që të krasisja apo të shartoja ardhi. Tash më po marrë një degë dhe kjo është qikë me e madhe. Nëse do të shikoni ndryshimin midis këtyre degëve, tash nuk duket shumë mirë fytyra ime, por do të shikoni më vonë se këtu janë. Kjo ka një kërcel më të njomë dhe gjethet i ka më të njoma, më të freskëta. Ndërsa një pjesë tjetër, kjo ka dhe në frutë, është më e thatë, në që fësën do të prek me thua apo me gishtë, është edhe në thyrje më e vështirë. Biblia në thotë që Jezu Krishti në tregon që Perëndia është ardhia e vështetë. Dhe thotë dhe tregon që ati im është vështari. Nëse unë do të këpus gjethë, kjo gjethja mund të duroj disa qaste, ndoshta dhe disa dit, por më vonë, edhe në hije se kur ta le, kjo do filloj dhe do të vyshket, do të thara. Edhe nuk do të jetë në gjethja që ishte kështu, por do të jetë një gjethje tila e do të marri një gjyrë tjetër. Biblia na fletë shumë qartë, sepse vetëm Perëndia është vreshtari. Ndodh, dhe si shtash më përpara, në kohën që unë kam punuar për një javë me krasitje në Itali, më shpjegua se çfarë do të thoshte krasitje. Duhet të them për disa çaste, ku kam qenë në qytetin tim, në lagjen time, ne kishim ndoshta 4 ose 5 arritë të mbjela në oborin për para shtëpisë, në mure, me kaldrem, ku jo shumë ere kapte dilli, apo jo shumë ere kishte shërbimin e dur, dhe sa futeshe në portë në shtëpisë tonë, ju lutem më dëgjoni me vëmendje për të kuptuar çfarë ishte, jo çfarë unë bëj. Sepse ndoshta mund të futet dhe dikush me synime dhe qëllime ndoshta të mira, por nuk e kupton plotësisht atë çfarë unë jam duke thënë dhe ndoshta na liston apo na etiketon me në një emër. Kështu që kur futeshe në portën e shtëpisë time, babai kishte vendosur një patkua kali. Kur u rita, edhe sidomos kur isha duke njohur Zotin si shpëtimtarin e jetës time, duke kuptuar çfarë fjala e Zotit thoshte dhe mu hapën sytë e mendjes edhe sytë e zemrës, i kam bërë një pyetje babait tim, i thash: "O ba, për çfarë mban këtë patkojnë këtu?" Që të mos marrim sy, tha, dhe mos të marri sy ardhia. Në fakt, unë ju siguroj, ju garantoj, që përsa ko ne kishim patkuan, sa do që baba i shërben të ardhis, rushi jonë ishte për të përshiruar. Sa do që kishte një shërbim të mirë, nuk ishte një rush, apo një cep, apo një verige që të njallë të kënajësia po zili. Në momentin që unë e ka meqër këtë patkua, kur baba im nuk donda, apo nuk e pëlqente, rushi dha më shumë, prodhoj më shumë, kishte më pak shërbim dhe ishte më jembër, por normalisht donte edhe shërbim. Çfarë duhet të them me këtë gjë? Shumë njerëzit në botë jepen dhe marrin nga bota shumë gjëra. Jepen, i dorëzohen botës. Dikur Biblia thotë ju keni qenë si ata. Dhe unë sot dua të them, Zoti Jezus kur erdhi, i pranoj të gjithë pa dallim, ngjyre, moshe, seksi apo gjinie, dhe i pranoj për t'i sjellë në bashkësi intime me Perëndin. A i erdi dhe i tregoj dhe na tregoj që nuk na quan më shëbetor. E erdi dhe na tregoj që a i është miku ynë dhe do të jetë miku ynë. E erdi dhe na tregoj që tashmë a i na quan bi, na quan bashkë trashëgimtar. Nuk e di nëse ti e ke përjetuar këtë gjë,
apo çfarë janë gjërat që ti ke përjetuar në ditët e fundit, por unë dua të them, asnjë baba, asnjë prind nuk besoi që i do të keqen fëmijës ti. Dhe jo më, dhe absolutisht, Perëndia ynë nuk na do të keqen. Ai do vetëm të mirën tonë. Sot, ndërsa lexojmë këtë kapitull tek Gjoni 15, Bibla na thot tek vargu 2, mbasi tregon tek vargu i parë që Izraeli, ata, por edhe ne që kemi pranuar Krishtin sot si Zotë dhe Shpëtimta, jemi hardhia. Dhe ati është vreshtari. Bibla thot, ne qëndrojmë në ardhi. Tek vargu parë thuhet, Jezus i thot, unë jam ardhia e vërtet. Dhe ati im është vreshtari. Puna e një vreshtari, unë thashtë edhe më përpara, përveç se e cilësova që pritet një gjethe, apo pritet në tek. Unë thashtë do të shvesh këtë kërcel, do t'i heqë këto gjethet, dhe do t'u tregoj diçka. Këto janë sythet. Në kohën kur bjen gjethet në vjesht, degët fillojnë edhe thajnë dhe jo të gjitha qëndrojnë në gjallëri. Kur vjen shkurti, fundi shkurtit edhe marsi, për para se të lullëzojnë bimet edhe natyrat të gjallërohet, vreshtarët, apo ata që meren me barështrim, apo me krasiti ardhish, me vreshta, numërojnë sa sythe ka një deg, sepse rushi mund tjetë në kodër, mund tjetë i mbjellë në mal, mund tjetë i mbjellë në fush, mund tjetë i mbjellë në kolon, ose në drejtim, në resht, mund tjetë i mbjellë në mënyra të ndryshme, por krasitja nuk ka të bëj fare nëse është rush pjergule apo është rush fushe. Vreshtari ose ai person që krasit numëron sythet, edhe mua mu fa që ndërsa isha në Itali të numëroja 3 deri në 4 sythe dhe më vonë me gësherën e ardhis, sot unë nuk kam një gësherë ardhije, duhet ta presi kërcjellin pak diagonal dhe të heqi pjesën e thatë. Dhe pjesa që do të ngelet me 3 sythe, me 2 ose dhe me 4, po më shumë me 2 dhe me 3, mund të përthyhet, për ata që i vjelin me makineri rushin sot, ose për ata që i mbjellin me dorë, është më e thjesht në vjelje. Në Shqipëri apo në vendet të ndryshme ka mënyra të ndryshme, por mendoj dhe besoj që krasitja është një lloj. Çfarë dua të them me jetën e një të krishterit, me jetën e një besimtare? Bibla thot, çdo sherment që nuk je pfyt në mua, ai i heq. Me autoritetin që ai është vreshtari dhe do që të ketë një rush apo një ardhi me kualitet, çdo sherment që nuk je pfyt, Bibla thot, ai e heq, e krasit. Dhe arsyeja nuk është kot, por do që të japi edhe më shumë fryt. Ndoshta sot ti vla i dashur, motre dashur, ndodhesh në një situatë që jo vetëm nuk mund të arrish ta kuptosh plotësisht, që duhet të qëndrosh me Perëndin dhe në Perëndin, por nuk ke arritur të kuptosh që Perëndia të gjitha ata që do, i qorton dhe i ndëshkon, por jo ndëshkim për vdekje. I drejti, thot Bibla, bie dhe rëzohet. Dhe nuk bie një herë, bie 1, 2, 7 herë, që do të thot, edhe pse jemi me Zotin, jetojmë në këtë botë, në këtë tokë, shumë herë mendimet na tradhtojnë, shikimi na tradhton, mënyra e folurit na tradhton, dëgjimi na tradhton, zemra ndoshta jepet mbas diçka. Por Zoti do që ti dhe unë të bëjmë pjesë në hardhinë e vërtetë. Ai do që të krasiti, jo vetëm që të japësh pak frut, por të japësh shumë frut dhe me kualitet. Ju tash më jeni të pastër, thot Biblia, dhe e thot Jezu Krishti vetë, për shkak të fjalës që ju kumtova. Çdo person që ka marrë fjalën e Zotit, me kalimin e kohës, edhe në mënyrë të menjëshme, ndodh
që ti thot jetës e ti të mëkatshme apo të mëkatit ndal, stop. Kthehet dhe bën rrugën komplet në të kundërt, fillon dhe bëhet ndjekës i Jezusit. Biblia na tregon që qëndroni në mua, thot, dhe unë do të qëndroj në ju. Sikur se shërmendi nuk mund të jap fryt nga vetja, po që se nuk qëndron ardhi. Ashtu as ju nëse nuk qëndroni në mua. Vlla dhe motër, nëse do që jeta jote të jetë e një të krishteri me virtyte, ti du të qëndrosh në Jezu Krishti. Ti du të kesh kohë me Perëndin. Ti du të ngrihesh dhe të adhurosh Perëndin që në mëngjes. Dhe ndoshta fjalët e tua më të thjeshta, më të përzemështa mund të jenë: Zot, falenderit që dhe sot më zgjove. Zot, falenderit që dhe sot ke dhe është një plan për mua. Dhe ky është prej teje. Mund të lutesh në mënyra dhe në forma të ndryshme. Mos haroni pa përdorë dhe lutjen Ati Hynë që e në qellë. Por kini parasysh që çfarë ka zemra e nxjerr goja. Ju lutem, mësoni të qëndroni në shoqërinë me Perëndin. Ju lutem, bëni vërtet frytet të denja pendimi, ashtu si ishte predikimi i Gjon Pakëzorit. Gjon Pakëzori, më fal, tha, pendoni, bëni frytet të denja pendimi. Jezusi vetë kështu erdhi dhe predikoi dhe tha, pendoni sepse mbretëria e qiejve është afër. Tek vargu 6, Biblia thot, në qovë se ndikush, do kush nuk qëndron në mua, hidhet jashtë i shërmendi dhe tha, pasta i mbledhin, i hedhin e zjarë dhe i djelin. Digje. Dua të them, druri ardhis mund të digjet, por është një dru që nuk mban flak, sepse nuk është destinuar për të mbajtur flak apo prush, edhe pse mund të digjet, sepse kur është koha që mblidhet mbas krasitjes, ato deg ose përpunohen dhe bëhen lëndë djegëse, ose thjesht digjen në mënyra primitive. Por dua të them që ti dhe unë nuk duhet jemi si kjo pjesë apo kjo deg e ardhis që ti jetë e thatë. Ti dhe unë duhet jemi persona që duhet të qëndrojnë në Jezu Krishtin, në dashurinë e Perëndisë. Duhet jemi persona që duhet të ushqehemi për ditë. Sa do unë apo kushdo qoftë të japim mësime, predikime, mesazhe, unë dhe ju personalisht duhet të ushqehemi direkt nga Perëndia. Sepse, Biblia thotë, Jezusi është ardhia e vërtetë. Në qovë se qëndroni në mua dhe fjalët e mia qëndroni në ju, kërkoni çfarë të doni dhe do t'ju bëhet. Kjo shpreha, kërkoni çfarë të doni, mua më pëlqen shumë, por edhe më tregon që sa i dobët jam akoma në mënyrën se si e kërkoj dhe e njoh Zotin, sepse ka pasur dhe ka akoma gjëra që unë kërkoj dhe jo të gjitha realizohen. Kjo do të thotë që unë apo dhe ju mund të jemi besim pak. Akoma jemi duke u rritur dhe jemi duke kaluar nga një hap në një tjetër dhe po ecim në procesin e shintërimit. Unë nuk e di sa do të jenë vitet e tua mbi këtë tokë, por kur unë kam lexuar për herë të parë Dhjetën e Vjetër, më pëlqenin shumë patriarkat e besimit, Jakobi, Abrahami apo të tjerë, kur mbështeteshin në shkop edhe flinin, ose më sakt vdes është fjala në shqip, por është flinin duke adhuruar Perëndin. Ndaheshin nga kjo botë duke adhuruar Zotin. Unë do desha që të kujtoj që asnjë gjë nuk mund të ndalë ty dhe mua nga dashuria e Perëndisë. Por dashurinë e Perëndisë ti dhe unë nuk mund ta vendosim dot në lojë dhe në provë, në sprovë gjithmonë, sepse Perëndia i do të gjithë pa përjashtim. Në çdo cep të rrezullit, të rrezullit toksor, a i shikon dhe kërkon të humburit e ti. Nëse ti dhe unë do të njofim Zotin, atëherë do të jemi ungjilltar, predikues, ndoshta dhe mësues të ungjillit.
Nuk është pa tjetër që të kesh një grat, të jesh pa tjetër një apostol, apo një pastor, apo një krye peshkop, apo nuk dua të radhis gjërat e tjera, në thjeshtësinë të ende fillo dhe të flasësh të tjerëve për ungjillin. Vetëm ata që e njohin Biblën shumë dhe e shikojnë tjetrin me syrin e gjykimit, ata do të jenë të gjithë këta persona që do të klasifikojnë ty mua apo dhe këdo çfarë formimi doktrinal ke. Ndërsa ata që na dëgjojnë për herë të parë, edhe fjala e Zotit do të depërtoj nga ne, do të preki ata, ata do të afrohen tek Zoti, edhe do të fillojnë të njohin Perëndin tënd dhe Perëndin tim. Vargu 7 thot, vargu 8 thot, në këtë është përduar ati im që të jepni shumë frut, dhe kështu do të jeni dishepujt e mi. Ne jemi thirrur sipas hirit, dhe kjo është vetëm plavditë të Perëndis, por jeta jonë duhet të jetë një jetë që të ketë vepra, që të tjerë të shohin, se vërtet ne po japim frut. Dua të lexoj një varg sot që e kam lexuar nga fleta e kalendarike, edhe ishte e dy ditëve përpara, dhe thuhet nga Filipianët kapitulli 4 vargu 8 dhe 9, dhe thuhet: së fundi, vëllezër, të gjitha gjërat që janë të vërteta, të gjitha gjërat që janë të ndershme, të gjitha gjërat që janë të drejta, të gjitha gjërat që janë të pastra, të gjitha gjërat që janë të dashur, të gjitha gjërat që janë me famë të mirë, nëse ka ndonjë virtyt dhe nëse ka ndonjë lëvdim, këto mendoni. Ato gjëra që keni mësuar, marrë dhe dëgjuar nga mua dhe pat në mua, i bëni dhe Perëndia i paqes do të jetë me ju. Ky ishte vargu dhe komenti kësaj flete kalendarike ishte: notat e gabuara. Një vajzë vogël e shullu në piano duke ushtruar, po përpiqet të luaj një serenat nga Schubert. Është muzikant i njohur, me shumë sukses. Por fakti që unë dëgjoj kaj shumë notat të gabuara nuk është faj i kompozitorit. Është artisti që po e prish këtë muzikë të bukur. E njëjta gjë ndodh edhe me krishterimin. Jeta e përsosur që Jezu Krishti bëri në tokë kopjohet pa sukses nga ata që e quajnë veten të krishterë. Notat e gabuara të tyre bëhen shpesh justifikim për të tjerët që të mos besojnë. Ata thonë: ja të krishterët, a janë më të mirë se njerëzit e tjerë? Ne duhet të pranojmë se të krishterët shumë nuk arrin të përmbushin atë që bota mund të presë me të drejtë prej tyre. Ndërkohë që shumë veta që nuk janë të krishterë bëjnë një jetë shëmbullore. Megjithatë, për krishterimin nuk janë model të krishterë, por vetë Krishti, shpëtimtari dhe mësuesi, është ai tek i cili duhet të hedhim vështrimin dhe tek askush tjetër. Krishti nuk erdhi në tokë për ta përmirësuar njerëzimin, por për ta shpëtuar atë. Sidoqoftë, shpëtimi që jep ai duhet të parë dhe duhet të dëgjuar. Me pak fjalë, një kompozitor mund të ketë kompozuar një muzikë shumë të mirë, por nëse, si kjo vajza, ti kërkon, kur nuk e i formuar nga ana muzikore, ta luash apo të marrësh këtë melodi apo këtë muzikë, të tjerët do të bezdisen dhe do të vriten veshët. Shumë e rjeta jonë si të krishterë, le për të dëshiruar, sepse kemi akoma dëshirën për të njohur Zotin, dhe ky është mesazhin që unë thash, që në fillim tema e njohim Zotin, por të përpiqemi ta njohim më mirë. Ne duhet që të mos mundemi nga dëshmia e të tjerëve, ja të krishterët, ose ja këta persona, ose shiko si ky, si kjo e predikon ungjillin, por duhet u lëmë të tjerëve Krishtin. Njihni Krishtin.
Unve ti jemi persona që po kërkojmë ta imitojmë, jo thjesht për një qast, por të bëjmë një jetë të pëlqyër si pas përëndis. Apostulli Paul thot, më imitoni mua ashtu si që kund, si që unë imitoj Krishtin. Aje kishte kuptuar që pjekuria dhe maturia e ti frymore ishte e til që të tjere të mund të kopionin. Unë personalisht po ju them, mund të shikoni jetën e të krishterëve, por mbi të gjitha bazoni të Krishti. Të Krishti dhe të asnjë tjetër, të fjala e Perëndis. Fjala e Zotit vazhdon dhe thot, sikur se Ati më ka dërguar, po lexoj vargu 9, sikur se Ati më ka dashur mua, ashtu dhe unë ju kam dashur juve, që ndronin dashurinë time. Shumë herë njerëzit nuk arrijnë edhe sot e kësaj dite ta konceptojnë apo jo me ta kuptojnë fjalën dashuri. Bibla thot dashuria është e durueshme, plot mirësi, nuk dhe në dukje, nuk rekoset, nuk kërkon të sajat, nuk pezmatohet, nuk dyshon për keq, i beson të gjitha, i shpeson të gjitha. A jeti duke u formuar në dashurinë e Perëndis? A jeti sot duke i njohur dashurinë e Perëndis dhe duke u ja treguar të tjerëve? Këto gjëra ja u kam thënë që gëzimi im të qëndrojë në ju dhe gëzimi juaj të jetë i plotë. Ka shumë të krishterë që kanë fytyrën, nuk po gjykoj pamjen e jashtme, më kuptonin kuptimin jo fizik, frymor, të dëshpëruar, sepse akoma nuk e kanë kuptuar që Jezus i thotë, e jani të kunë, ju që jeni të munduar dhe të rënduar. Akoma të krishterë, apo shumë bi të Perëndis, kërkojnë të imbajnë vetë në trupin e tyre e peshat. Jezus i pranda erdi për të marë mëkatin tim dhe mëkatin të. Por kjo nuk justifikon që ne të jetojmë jetën e mëpashme. Kjo do të thotë që ne të lëmë gjithçka te Jezusi dhe atë ta shikojmë si busullën tonë. Ai është orientimi ynë. Fryma e shenjtë, shpirti i shenjtë kërkon që të banoj në jetën time, në jetën tënde, që ti të mos jesh thjesht një krijes, apo një, më falë për shprej një copë mishi, por a i do të jesh një shpirt i gjallë. A i do që vërtet ti të ndjesh kënaqësin që këtu në tokë, që i zgjedhur dhe i thirrur nga i për të qenë biri ti. Ky është urdhërimi im, thot Bibla te vargu 12, kapitulli 15 i Gjonit, ta doni njëri tjetrin ashtu si unë ju kam dashur juve. Nuk dua të flasë sot për dashurin, por dua të them gjërat që bëhen me besim, por nuk kanë dashuri. Janë si ai deg, se ajo deg apo i lastar që unë preva ose oqa gjëhet. Kishin gjallëri, por nuk ishte frut. Besimi im dhe besimi jut duhet të ketë vepra dhe vepra tona Perëndia një ditë pasaj do t'i provoj nëse janë arë, argjend, kasht apo gur i çmuar. Nëse do t'jen kasht, do të digjen shumë thjeshtë dhe letë, do të thotë i kemi bërë gjërat si përfaqësore, s'kemi ditur ta njohim Zotin. Kemi dashur thjesht të kopjojmë, sepse shumë e njerëzit kërkojnë të kopjojnë edhe ndërsa bisedoj me njerëz të ndryshme, thonë pastori im, pastori im, pastori im, pastori im, kisha ime, kisha ime. Unë jam shumë i kënaqur që ti kem nder dhe respekt për pastorin, apo për djakun, për grupin e plejsis, sepse nuk e di si është formuar kisha jote, por dëshira ime, sepse këtë dëshirë Zotin ma ka vendosur në zemrë është, ti të shikosh që nuk është kisha e njerit apo e tjetrit, por është e Krishtit. Ne jemi të thirur si të krishter, ne jemi të thirur që të pasojmë rrugën e ti, të ndjekim rrugën e ti, nuk jemi thirur ne të bëjmë dajnë nësi dhe të fillojmë dhe të bëjmë preferenca. Do të arritet e kuptimi pse unë po i them edhe këto fjalë. Por dua të them që Bibla thot, askush s'ka dashuri më të madhe nga kjo, të jap vetën, jetën e vet për miqtë e tij. Dashuri më e madhe nuk ka që të japësh jetën për miqt. Këtë gjë e bëri Perëndia im, Perëndia ynë, kur dërgoi Jezu Krishtin në kryqin e Golgotës. Ai mori mëkatet e gjithë secili.
Perëndia gjithmonë na ka ofruar kohë, pakte, beslidhje, ndoshta një ditë mund të flasë edhe për këtë gjë, që njeriu të kuptoj që vetëm me anë të ofrimit, të sakrificës, edhe me anë të gjakut, ka pajtim me Perëndin. Por ne që besojmë në Krishtin, tashmë nuk na duhet me asnjë qap, asnjë dash, asnjë qengj, asnjë dem, apo një çift pëllumbush, apo turtush, por ne na duhet thjesht të pranojmë gjakun e Jezu Krishtit të pastrojë dhe të ndryshojë jetën tonë. Për ata që marrin darkën e Zotit, apo e din çfarë do thotë kuptimi i darkës së Zotit, unë dua të them, shqyrtoni veten tuaj. Çfarë jete duke bërë? Je duke e njohur Perëndin? Nëse je duke e njohur Perëndin, do të flasësh vetëm për gjëra të gëzueshme, do të bësh të tjerët të ndihesh mirë, do të tregosh që Krishti banon në ty. Nëse thjesht je dëgjues araq dhe mjaftohesh me një mesazh predikimi apo ngjillizimi apo dhe unë nuk e di çfarë mund të radhis këtu, ti do të jesh person që do të jesh i fat. Ne nuk duam të prodhojmë krishterim fetar që të ecim me rite, por ne duam që të bëjmë jetën e një krishterimi të vërtetë. Jezusi, unë kam folur edhe më përpara për 10 urdhërimet, la këto 2 urdhime, duhe Zotin Perëndin tënd, me gjithë mendjen tënd, me gjithë shpirtin tënd, me gjithë forcën tënd. Dhe i dyti urdhrim, thot Biblia, është ngjashëm me këtë, duhet të afërmi porsi vetvete. Dhe i afërmi mos harroni, nuk është vetëm familjari, nuk është vetëm kushuriri, nuk është vetëm burri, gruaja, fëmia, babai, nëna, është komshiu, është personi që ke në punë, është një person që është në rrugë, është një i varfër, një lyps, një i ve, apo një e ve. Unë dua të them, sepse Zoti më ka vendosur në zemër sot që të kuptoni, ju jeni miqt e Zotit, ne jemi miqt e Perëndisë. Dhe për ne Perëndia ka zgjedhur dhe ka një vend të veçantë. Por që të arrim të ka i moment që ne do të marim kurorën e jetës, ti vllai dashur, motre dashur, duhet të rish në prezencën e Zotit. Kishat në tokë, apo këtë qofte dhe kishat online, të ndihmojnë ty dhe mua që të ecësh me Zotin dhe unë inkurajoj njerëzit që të bashkohen kishave, por më kuptim do të ketë jeta që të mos thjesht një njeri që zë vend edhe ulesh në një stola apo në një tarike në kish, por të kalosh kohë me Perëndin. Nëse unë do të pyesja kush i ka celularët, të gjithë do të ngrinin duar, se është normale. Por nëse unë do të pyesja kush e ka Biblën ose kush e ka lexuar Biblën sot, besoj që pak ose shumë pak e kanë bërë këtë gjë. Kjo gjë ka ndodhur edhe mund të ndodhi edhe në mua. Unë nuk dua të them që unë jam më i mirë apo më i shenjtë nga ju, por dua të them që unë, ti, të gjithë ne bashkë kemi nevojë të ecim në mësimin dhe doktrinën e shëndosh, të njohim për ditë Perëndin. Dhe Bibla thotë, unë nuk ju quaj me shërbetor, thotë, sepse shërbetori nuk di çfarë bën i Zoti. Shërbetori ri dhe qëndron vetëm nën urdhra, ndërsa miku zë vend në tavolinë ose në sofër, në banket. Por ju kam quajtur miq, thot Zoti, sepse ju bera të njihni të gjitha gjërat që kam dëgjuar nga Ati. Këtë gjë i tha dishepujve të Tij, por është një fjalë gjallë që është edhe për ty sot edhe për mua sot. Biblia thot, nuk më keni zgjedhur ju mua, por unë ju kam zgjedhur juve. Dhe ju caktova të shkoni dhe të jepni fryt, dhe fryti juaj të jetë i qëndrueshëm, që çfarëdo që ti kërkoni Atit në emrin tim, ai t'ua jap. Vllai dashur, nuk e zgjodha unë Zotin, nuk e zgjodhe ti Zotin. Zoti të zgjodhe ty. Dhe shumë herë kur thon njerëzit, duke e kuptuar, ose ndoshta dhe pa dashur, kur unë fillova të ndjek Zotin. Jo, mor, jo, është Zoti që erdi dhe zgjodhi të banoj në zemrën tënde. Ai nuk të imponoi, nuk të imponon, por ai ka dëshirë që të banoj në zemrën tënde, në jetën tënde, dhe të bëj atë që ai i pëlqen në jetën tënde. Biblia thot, nuk ka dashuri më të madhe që njeri të vdesë për miqtë e tij. Ty dhe mua
të, kasht, të kushton një gjë shumë e vogël. Thjesht dorëzoj gjithë jetën Zotit Jezus. Në qoftë se do t'ja dorëzosh jetën të gjithë Zotit Jezus, atëherë ti do t'a kuptosh që vdiq Ariani i vjetër. Vdiq, vendos emrin tënd. Dhe ashtu si Pali thot, unë nuk kryqëzova bashkë me Krishtin. Dhe nuk roj me unë, por Krishti ronë mua. Dhe ajo jetë që tani jetoj në mishin tim, e jetoj në sajtë të besimit që më deshi. Dhe dha vetën për mua. Galatasi 2:20. Vllai dashur, motre dashur, Bibla thotë, këtë ju urdhërova, ta doni njëri tjetri, nëse bota ju urren, ta dini se më ka urryer mua para jush. Më ka ndodhur që kohët e fundit, për shkak se jam pjestar, apo antar i kësaj kishe, i kësaj faqe, shumë njerëz nga ata që i kam pasur miq dhe shok më rinë ftohtë. Për mua nuk është problem nëse do të jem miku jot, për mua do të jetë problem nëse nuk jam miku Jezusit, nëse nuk jam miku Perëndisë. Kanë filluar disa dhe flasin, nuk dua të përmend emra, si të atyre që flasin, apo dhe atyre që janë të akuzuar me thonjzave, të fillojnë dhe të bëjnë gjykatësin, të marrin rolin e Perëndisë. Biblia thotë që vërtet ne do të gjykojmë mendjet, dhe kjo është vërtet. Por Pali thotë, unë erdha dhe predikova tek ju me dobësinë time. Ka pasur raste kur ti, unë, apo ndoshta dhe antarët e kishës tonë mund të kemë predikuar me dobësi. Por, po ju them këtë gjë, vllai dashur. Do t'ju jap tre shembuj sot, edhe shembulli që kam është Veprat, kapitulli 6, apeni Biblën tuaj tek Dhjata e Re, edhe është kapitulli 6 i Veprave të Apostujve. Unë për hapë edhe kush ka dëshirë letë më ndjeti, por ju lutem pa tjetër më dëgjoni. Dhe janë vargjet nga 8 edhe fillon të kapitulli 7 edhe mbaron 52 dhe në 60. Nuk do t'i lexoj se shumë e gjatë, por do t'i lexoni Veprat kapitullin 6 edhe kapitullin 7 dhe sidomos jetën e Stefanit. Stefani, Biblia e cilëson si dëshmorin e parë. Edhe që ky person u shtjelloj dhe u shpjegoj njerëzve ungjillin që nga Dhjata e Re e deri tek ardhja e Jezusit, e ishte i mbushur dhe i drejtuar nga fryma e shenjtë. Shumë njerëz nga ata që e dinin fjalën, por edhe nga ata që nuk e dinin fjalën, filluan edhe morën gurë. Sot unë ka marrë tre gurë, edhe këto mi ka gjetur gruaja. Guri ka forma të ndryshme. Edhe ky është një gur i vogël, mund të jetë i ngjyrë apo i forme të ndryshme. Dikur edhe ky ka qenë në një mal apo ka qenë një gur i madh. Por është shkëputur nga njeriu ose me kalimin e kohës, ndryshimeve atmosferike, por shumë njeriu e përdor këtë gur për të vrarë të tjerët. Ka shumë njerëz që akoma jetojnë në ligj dhe duan me patjetër të vrasin. Ndaj Stefanit, Biblia thot, u hofën gurë. Edhe po të lexoj vargjet 52 deri në 60 tek Veprat e Apostullëve kapitulli 7, vargjet 52 deri në 60 thuhet, cili nga profetët nuk e përndoqën etrit tuaj. Ata vranë edhe ata që paralajmëronin ardhjen e të drejtit. Për të cilin tani ju jeni bërë tradhtar dhe vrasës, vetëm se foli drejtë dhe hapur Stefani, ju që e morët ligjën të shpallur nga engjit dhe nuk e keni respektuar. Kur i dëgjuan këto fjalë, ata thereshin në zemrën e tyre dhe kërcëllonin dhëmbët kundër tij. Por ai, Stefani, i mbushur me frymën apo me shpirtin e shenjtë, i nguli sytë nga qielli. Pa lavdinë e Perëndisë, dhe Jezusin që rinte në kemb në të djathën e Perëndisë. Stefani, paladin e Perëndisë dhe Jezusin që rinte në të djathën e Perëndisë. Mos harroni se jeta e Stefanit flitet mbas ose mbas largimit të Jezusit në qiell. Dhe ai tha, ja, Stefani,
Unë po shoh qejt e hapur dhe birin i njeriu që rinë në kemb në të djathën e Perëndisë. Por ata, duke lëshuar britma të forta, i zun veshët dhe të gjithë tokë u sulën mbi të. Shumë fjalë e rëndë u sulën, u vërsulën, u turën. Shumë e njerëzit marrin pozicion të një kafshë. Sot ka njerëz që kërkojnë pa tjetër të vrasin një gurë, ndoshta edhe mua mund të më cilësoj një ditë, ndoshta një profeta, ku di unë, falso, ku di unë. Për mua është kënaqësi që qoftë edhe nga njëri, sot në këtë mbrëmje, apo në ditët e shkuara, ti jem dëgjuar edhe Jezusi të banoj në zemën dhe në jetët tuaj. Bibla na tregon që ne nuk duhet të jemi njerëz që duhet të sulmojmë brenda llojit, domethënë të vrasim njëri tjetrin. Ne nuk jemi parti dhe nuk kërkojmë rivalitet me kërkend, as me kishat, as me pastorët, as me ungjilltarët, as me personat me dhunti. Ne jemi këtu për të shpallur bashkë me ju ungjillin dhe ta forcojmë këtë thirrje që dhe aty ku nuk arrihet ungjilli, fjala e Perëndisë të jetë, të duket dhe të bëhet e përtushme. Nëse unë do të fërkoja këta gurë, këtu do të dilte një dritë. Stefanin e goditën me gurë. Edhe Biblia thot, por ata duke lëshuar britma të forta i zun veshët dhe të gjithë u sulën mbi ta. Dhe si e nxorën jashtë qytetit, sepse ashtu duhet të vritesh një person që e kishte thyer ligjin, e vran me gurë. Dëshmitarët i vun rrobat e tyre në kembët e djaloshit i quajtur Saul. Të gjithë ata që ishin dëshmitar i vun rrobat te kembët e Saulit. Dhe ky Sauli është ai pali që ne lexojmë shumicën e letrave në Bibël në Vjetrin e Re. Mos kërko të vendosësh rroba apo akuza te kembët e mia, sepse unë kam vendosur të ndjer të vërtetën ashtu siç Bibla ma thot, të ndjek Jezusin. Por jam gjithashtu i gatshëm të mësoj me ju, të këshilloj bashkë me ju, të qortoj dhe të qortohem bashkë me ju për hir të ungjillit dhe të së vërtetës. Ky ishte shembulli që unë thash, kështu e vran me gur Stefanin, që i thëriste Jezus dhe thoshte, o Zot Jezus pranoj e frymën time. Atëherë, ranë e gjunjë dhe bërtiti me zëtë lartë, o Zot, mos u angarko atyre këtë mëkatë, dhe si tha këtë fjeti. Biblia thot fjeti, edhe kjo është një shprehje që mua më pëlqen shumë. Nuk thot u vra dhe vdiq, por fjeti. Një person që flet do të zgjohet, por një person që do thjesht vetëm të flet, edhe është gjumash për tatës, kam frikë se nuk do të zgjohet si shduhet. Sot fjala na tregon edhe për një varg tjetër. Do të lexoj dhe këtë është Gjoni, kapitulli 8, ungjilli i Gjonit, kapitulli 8. Vargjet 1-11. Unë do desha që thjesht t'ja u kujtoj këtë gjë që e kam predikuar më përpara. Gruaja që shkeli kurorë. Dhe Jezus i shkoi në malin e ullinjve, jam duke lexuar Ungjilli sipas Gjonit, kapitulli 8, vargu 1-11, për ata që futen apo dalin. Dhe Jezus i shkoi në malin e ullinjve. Por si zbardhi dita u kthye përsëri në tempull. Dhe gjithë popli erdhi tek ai dhe ul dhe i mësonte. Atëherë farisejt dhe skribët i prunë një grua që ishte kapur duke shkelur kurorën dhe mbasi e vunë në mes i thanë Jezusit: "Mësues, kjo grua është kapur në flagrancë duke shkelur kurorën, por në ligj Mojsiu na ka urdhëruar të vriten me gur gra të tilla. Por ti ç'thua?" Këta persona e njihnin shumë mirë fjalën e Zotit, por deshën shumë mirë dhe shumë qarta si të provokonin Zotin dhe me lajkat e tyre dhe thamë mësues, kjo grua u kap në flagrancë. Ligji Mojsiut të dënonte dhe është e vërtet. Ajo grua duhesh vrarë me gurë. Por Jezusi kur erdhi të tregoj të tjerve që tashmë unë dua të thjeshtsoj ligjin, jo
ta hedh poshtë, ta përmbush, dhe vetëm ai e përmbushi dhe ai e thjeshtëson. Erri t'u tregoj të tjerëve që flisnin kështu për ta vënë në provë dhe për të pasur diçka për ta paditur. Por Jezusi, duke u shtenë se nuk dëgjoi, Zoti jon u shtir, thot Bibla, duke u shtenë se nuk dëgjoi, u përkul dhe shkuante me gisht në dhe. Nuk e di sa erë ke lozur kur ke qenë i vogël, por në lojrat e fëmijërisë time ishte të merja shkopin dhe të vizatoja në përsheshe, në përfusha, të beja në një qenë, në një mace, në një yllë, në një qatë të kisha në mendë, të vizatoja më bërde. Jezusi paka shumë beri këtë gjë, me gisht në tokë në dhe, beri si kur ushtirë dhe bente, dhe shkruante. Unë dua të them sot, sepse fjala e Zotit thotë, dhe kur ata vazhdonin ta pyesnin, ai u drejtua dhe u tha atyre, kush nga ju është pa mëkat, le ta hedhë i pari gurin kundër saj. Pastaj u përkul përsëri dhe shkruante në dhe. Atëherë ata e dëgjuan këtë dhe të dhëruar nga drgjegja u larguan një nga një duke filluar nga më të vjetrit dhe deri te të fundit. Kështu Jezusi mbeti vetëm me atë grua që qëndronte atje në mes. Jezusi atëherë u ngrit dhe duke mos parë tjetër përveç gruas i tha: "O grua, ku janë ata që të padisni? Askush nuk të dënoi." Dhe ajo u përgjigj: "Askush, Zot." Atëherë Jezusi i tha: "Asu nuk të dënoi, shko dhe mos më kato më." Jezusi nuk e aprovoi që ajo kishte një grua e shtur, por i tha: "Ku janë ata që të paditën? Ku janë ata që do të hithnin gurët? Ik, por mos më kato me këtë gjë." Dhe unë besoj që kjo gruaja mori jo vetëm shpëtim nga i qas nga i moment, por mori shpëtim për gjithë jetën e saj. Ti mund të jesh njëri që mund të jesh i lidhur mbas gjërave erotike, pornografike, mund të jesh njëri që je i lidhur mbas alkoolit, mbas drogës, mbas magjive, mbas lotove, mbas basteve. Unë duhet të them, kur them këtë shembull dhe Zoti na thot me këtë shembull, mund të jesh edhe ti me këto gjëra që më thash. Dhe dolëm nga bota dhe s'duhet të bëjmë me ato gjëra, s'duhet të kthehemi me ato vjellat, thot Bibla. Dhe kjo gjë është për mua, për ty, për këdo që e dëgjon sot ungjillin dhe do ta dëgjoj gjithë jetën. Shembulli i parë ishte shembulli i Stefanit. Nuk e meritonte të vritesh me gur, por me gur e vran dhe u quaj dëshmori apo martiri i parë. Një shembull tjetër, shembulli i dytë që thash ishte kjo gruaja, që mund të vëmë një gur, një burr pianec, mund të vëmë një burr tradhtar, apo mund të vëmë një kumargjini, e mund të radhisim shumë mëkate për ata burr apo grua. Jezusi thot, ku janë ata që të padisnin? Unë nuk të padis, shko dhe mos mëkatome. Kështu që nëse ty dhe mua të kanë gjykuar dhe do të gjykojnë për jetën, le të na gjykojnë sipas mendimit të tyre. Ka gjëra që ne duhet të gjykojmë dhe Bibla thot vërtet do të gjykojmë me engjëjt dhe është e drejtë që ne të gjykojmë gjërat me perëndishmëri, por nuk na takon ne të jemi gjykatës për çdo gjë. Dhe nuk na takon ne të zihemi apo të inkurajojmë online njerëzit. Ky është kështu, ky është ashtu. Dhe japim ne kategori, grada, shkalla, flasim me ironi. Unë nuk mund të flas dot keq. Qoftë edhe për një person që mund të jetë në një rrugë të gabuar. Sepse dikur njerëzit kanë folur keq për mua kur unë kam qenë pa Krishtin dhe unë jam ndier shumë keq. Por që nga koha që kam njohur Krishtin, ata pak apo shumë njerëz që i kam njohur që e besojnë Krishtin me sinqeritet, flasin fjalë ndërtuese. Flasin fjalë që s'të kujtojnë të kaluarën, nuk të kujtojnë të shkuarën. Atëherë, shembulli i tretë është një person që shumë i njohur, shumë i dashur për ne, është Veprat e Apostujve, kapitulli 14, edhe janë vargjet 5, edhe vargu 19. Po të doni, ju mund të lexoni komplet kapitullin 14 për t'ju dhënë një imazh dhe një kuptim më të qartë, por është një pjesë kur Pali vazhdon dhe shpall dhe tregon ungjillin kudo në mënyra dhe forma të ndryshme dhe një varg
judejt edhe greket, do t'i jap një kuptim, do t'a filloj nga, nga vargu i parë, që ju t'jeni pak më të qartë, kapitulli 14 i veprave të apostullit, vargu 1 deri në 5, dhe pastaj do t'lexojmë edhe vargu 19. Ndodhi që edhe në Antioki, në ata hynë në sinagogën e judejnve dhe folën në mënyrë të tillë sa një turmë e madhe judejnësh dhe grekësh besuan. Ndoshta me anë të faqeve online, edhe me anë të kishave, ungjillizimeve, predikimeve, shumë njerëz po i afrohen Krishtit. Kush je ti dhe unë që fillon dhe flet e të shigjeta i bashkohesh të ligut dhe flet kundra me, apo flet kundra dikujt tjetër? Kush ta dha ty këtë autoritet? Mos u gëzo dhe mos u inkurajo që je ti po jep këtë gjykime. Unë do të them, për aq sa varet prej nesh, Biblia thot të jetoj me paqen e Zotit me të gjithë. Por, kushdo qoftë që flet pa arsye, pa baza, apo shikon vetëm një cep të vogël, një deg, dhe nuk shikon gjithë pjesën e pemës, atëherë mua më vjen keq, ti nuk mund të thuash dot një pemë e thatë ku shikon vetëm një gjë. Nuk mund të thuash ky frut është i kalbur kur vetëm një kokër apo dy mund të jenë të kalbur. Mos i klasifiko dhe mos i cilëso të gjithë njerëzit si online, si në përkisha, janë kështu, janë ashtu. Nëse ty të shërben të dëgjosh ungjillin nga kjo faqe, Zoti të bekoft dhe vazhdo të dëgjosh. Nëse nuk të pëlqen, nuk të intereson, ndro kanal më dhe ashtu si që bënd me televizorin, mos e dëgjo. Nuk të ka imponuar dhe s'të imponon kërkush. Nëse keni parë dhe do të shikoni nga faqja ime, unë nuk e publikoj shumë as veten as të tjerët, edhe pse mund të bëj ose s'më kushton gjë. Por dua që fjala e Zotit të mos vi të kasnje me imponim. Fjala e Zotit vjen gjithmonë ëmbël dhe di dhe prek zemrat dhe jetët e njerëzve. Vazhdojmë të vargu 2 i kapitullit 14 e veprat e apostullit, por judejnë që nuk besuan, i nxitën dhe acaruan shpirtrat e jo ebrejnëve kundër vlezërve. Ata pra qëndruan shumë kohë atje duke folur lirisht në Zotin i cili jepte dëgjim dëshmi fjalës së hirit të tij duke lejuar që me anë të duarve të tyre të beshin shenja dhe bekuin. Por popullësia e qytetit u nda, disa mbanin anën e judejve dhe të tjerve atë të apostullëve. Po kur u bë një orvajtje nga ana e jo ebrejve dhe judejve me krerët e tyre për t'i keq trajtuar apostujt dhe për t'i vrarë me gurë. Mos haro, vllai i dashur, motre dashur, edhe ndaj apostujve, ndaj Palit, ndaj Barnabës, apo dhe të tjerve, ka pasur dhe ka në qenë tentativa që të vritishin apo të goditishin e gurë, duke menduar se kështu për i shërbejnë besimit të tyre. Sot të krishterët kërkojnë të vriten, kush di më shumë, kush flet më shumë, kush ka më shumë follower, ndjekësa, kush bën më shumë like, apo më pëlqen, apo më pjaqe, ku diu në çdo lloj gjuhe, dhe kërkojnë dhe mbledhin gur. Nuk mbledhin forcat edhe të mblidhen të lutën, nëse shikojnë një dobësi të për mua dhe tek mua që Zoti të më ndryshojnë, por direkt i klasifikojnë. Unë nuk do të klasifikoja kur ty je kështu apo ashtu, tani që jam në Zotin, por më përpara mund të bëj. Tani që jam në Zotin, unë mund të bëj këtë gjë dhe mund të them, kjo që ti po bën nuk është e mirë, vazhdo, kërko Zotin që të ndryshoj mënyrën e të menduarit, të kuptuarit dhe të të berit i gjërave. Mos mlidh gurë dhe të fillosh e të godasësh. Ne si shqiptarë kemi pasur dhe kemi qef. Unë kryshe i vogë losja shumë me gure, i ithim nga kalaja jonë, edhe kush e ithe me fuqin e kraut, dorës majtë apo të djathë, më shumë rrugës, gurin afër rrugës. Shumë erë edhe zieshi me gure. Shumë erë kapim qente dhe macet me gure. Për ata që e njofin ligjin, ajo grua duhet të vritesh me gure. Por Jezus i veti tha, ku janë ata që të padisnë? Se që nga ata që i kishin theket më të mdhaja, e deri tek më të rindë,
u larguan një nga një, thot shkrimi. Kështu edhe te kjo pjesë ku Pali do të flasin në ikon, në listra apo në derb, në pjesën ku Zoti i kishte vendosur të flisnin për ungjillin, apostujt kishte fituar miratimin e Perëndisë dhe fituan shumë zemra njerëzish dhe populli ishte ndarë, disa besonin apostujt dhe disa besonin krerët. Dua të them këtë gjë. Vargu 19 thot, por në atë kohë erdhen disa judej nga Antiokia dhe nga Ikoni, ata mbasi ambushën mendjen turmës e gjuajtën me gur Palin. Ky është ai personi i tretë që më thash. Personi i parë ishte Stefani, i dyti gruaja që shkeli kurorë dhe i treti Pali. Dhe duke menduar se kishte vdekur, e tërhoqën zvar jashtë qytetit. Vllai dash, nëse unë apo të krishterët të tjerë rrim në heshtje dhe marim goditje nga gurët tuaja, nga fyrjet apo nga sharjet tuaja, kjo është lavdi për Perëndin edhe është nder për ne. Më vjen keq të them mund të jetë turp për ty. Sot unë dua të them që vargu 20 thotë, po kur dishepujt u mblodhën rreth tij, ai u ngrit dhe hyri në qytet dhe të nesmen u nis me Barnabën për në derë. Pali u shtirë, beri se kur u vra, në një farë mënyre, a i aktroj, sepse Zoti kishte thënë që ti je vegla ime, të kam zgjedhur. A ishte dikur që e njifte ligjën dhe e njifte edhe kur u bej krishter, që kërkon të ti bende gjerat si pas ligjit. Ligji nuk arrije dot, prandaj Jezusi erdi që ta përmbushte ligjin, por jo ta anullonte, se ndoshta dikush mund të futet në kohë apo në moment të ndryshme. Ju lutem, edhe predikimet, qoftë online, qoftë regjistruara në kishat tuaja, mos u kapni mbas degëve dhe të cilësoni një degë, dy apo pesë. Është puna e tjetër kujt të krasisi. Unë do jemi kënaqur nëse ti do të më shkruash apo do të më telefonosh privatisht, e do të më thuash këtu kjo gjë shkon, këtu kjo gjë nuk shkon, por jo të mblidhemi dhe të hedhim gur ndaj njëri tjetrit. Apostulli Paul bën një lutje që mua më pëlqen shumë dhe është tek Efesianët kapitulli 3. Unë ta lexoj për ju. Paul i thot kapitulli 3 vargjet nga 14 deri në 21. Për këtë arsye unë po i ul gjunjët e mi për para atit të Zotit ton Jezu Krisht, nga i cili me remë çdo familje në qiell dhe mbi tokë, që t'ju jap sipas pasurisë lavdisë së vet, të forcoheni në fuqi nëpërmjet frymës së tij në njeriu e përbrendshëm. Që Krishti, po e përsëris, të banojë në zemrat tuaja me anë të besimit. Që të rënjosur dhe themeluar dashuri, të mund të kuptoni me të gjithë shenëtorët cila është gjerësia, gjatësia, thellësia dhe lartësia, dhe të njihni dashurinë e Krishtit që te i kalon çdo njohuri, që të mbusheni me tërë plotësinë e Perëndisë. Tani, ati që si pas fuqisë që vepron në ne, mund të bëj jashtë masë më tepër nga sa kërkojmë ose mendojmë. Ati i qoftë lavdia në kishën, në Krishtin Jezus për të gjithë brezat në jetë të jetëve. Amen. Vllai dashur, do të lexoj edhe një varg, edhe mendoj që do të jap fund këtij mesazhi sot. Është tek predikuesit, është kapitulli 3 vargu 5. Predikuesit, kapitulli 3 vargu 5, është një libër i shkruar nga biri i mbretit më fuqishëm të Izraelit, biri të Davidit, Solomoni, kapitulli 3, vargu 5. Por do ta lexoj që nga vargu 1, dhe janë vargje shumë të dëgjuara dhe të njohura prej jush. Çdo gjë ka stinën e vet. Çdo situatë ka një kohë në qiell. Një kohë për të lindur dhe një kohë për të vdekur, një kohë për të mbjellë dhe një kohë për të shkulur atë që është mbjellë. Një kohë për të vrarë dhe një kohë për të shëruar, një kohë për të shembur dhe një kohë për të ndërtuar, një kohë për të qarë dhe një kohë për të qeshur, një kohë për të mbajtur zi dhe një kohë për të hedhur valle,
një kohë për të flakur gurët dhe një kohë për të mbledhur gurët, një kohë për të përqafuar dhe një kohë për të mos përqafuar. Nëse ti ndodhesh në një nga këto situata dhe mendon që ti je duke kaluar një stin apo një kohë të vështirë, Bibla thot që ka një kohë për çdo gjë. Nëse ti je duke pritur një fëmijë, kjo është një situatë që ty të gëzon. Nëse ti je duke u martuar, shpreha popullore thot kush nuk u martua dhe nuk u gëzua. Nëse ti je duke kaluar një situatë vdekje apo zie, edhe kjo do të kaloj, ashtu siç unë apo shumica prej nesh e kanë kaluar. Nëse ke qenë një bujkë apo një mblektor që do të korrësh apo do të shijosh frutin e baktisë tënde, edhe kjo gjë do të kaloj. Nëse je duke qarë apo duke qeshur, edhe kjo është e përkohshme. Por nëse je duke flakur gurët, dhe unë bëj kap të tregta, për çfarë je duke flakur? Një gurë nuk mund të bëjë dot gjë i vetë. Dy gurë mund të ndështojnë, tre gurë mund të ndështojnë. Edhe gur bëhet kalaj, është ajo shprehje, jo vetëm për ne që jemi nga Berati, por për këdo. Nëse do të mbledhësh gur për të më akuzuar dhe për apo për të dënuar të zgjedhurit e Zotit, kjo është shumë e lehtë. Por mendo, kujt do t'i shërbesh? Te veprat 19, vargje 13 dhe 15, kur u orvatën të përmendin emrin e Jezusit, bite një prifti, fryma e ndyrë tha, unë e njof Jezusin dhe e di kush është Pali, po ju cilët jeni? Unë duhet të themë, vllai dashur, motër dashur, në cilën krah jeti? Në krah të atyre që e duan Zotin, apo në krah të atyre që erin gurë? E shumë e thjeshtë të më gjesh mua në ditë të vështira. E shumë e thjeshtë. Por është shumë e domosdoshme që ti të më inkurajosh më tepër se sa të më shkatërosh. Prandaj vllai dashur, unë nuk kam asnjë me kërkum, dua të them që Zoti na ka thëritur në aty ku jemi, si ne jemi, të vazhdojmë librin e veprave të apostullëve. Vepër do të thotë diçka madhështore. Bibla ortodokse, nuk e di ajo katolike, për atë që kam pasur dikur në shtëpinë time, nuk e di për kthimin e sotshëm, thotë veprat e apostullëve titullohesh libri i punëve të apostullëve. Çfarë pune je duke bërë ti? Një punë që po i shërben njeriut, po i shërben Perëndis, apo po i shërben të ligut? Më mirë të bësh një punë njeri me njeri se sa të bësh një punë për të ligut. Por më e mira fare do të jetë të bësh një punë apo një vepër madhështore për Perëndin, për mbretin dhe për Zotin shpëtimtarin tim dhe tënde. Nëse do të vazhdoja me kapitullin e Gjonit 15, përsëri do desha të tregoja që gjërat bëhen me besim, me dashuri dhe ka dhe vepra. Por nëse je në rrugë të gabuar, nuk të inkurajoj, kushdo qofsh ti, ndoç në mënyrën se si i shpreh apo i predikon gjërat, ndaç në jetën apo në sjelljen tënde. Nuk të inkurajoj. Por nuk dua të them turp edhe të shkatëroj, sepse unë e kam përjetuar në jetën time, në situata kur unë kam qenë i dobët, ka pasur njerëz që më kanë fundosur të krishter në vend se të më ndërtonin. Dhe unë nuk dua këtë gjë ta bëj me ju, me ty apo me këdo, por unë dua të them, ashtu si Bibla thot, nëse ka diçka, thot Bibla, kundra një personi, fole duke ju lutur më parë Perëndis. Pastaj, nëse nuk të dëgjon, me një të dytë, një të tretë, pastaj prezantoja kishës. Por mos i ndani gjërat që janë të krishterimit me botën, sepse jemi faqe online dhe dëgjohemi apo kuptohemi nga shumë njerëz. Jemi këtu për të shpallur që Perëndia e deshi kaq shumë botën, sa dha birin e tij të vetëm lindur. Jemi këtu për të thënë që ai një ditë do të vijë si gjykatës edhe do të akmeret kundra atyre që si dëgjuan apo si zbatuan në praktik urdhrimet apo ligjet e ti. Jemi këtu për të pritur dhe për të shpejtuar ardhjen e Zotit. Por ama, nëse do t'i lexoni të gjitha kapitujt e veprat e apostullëve,
Shumica e punës e apostujve ishte duke u mbështetur te lutja dhe te agjerimi, te dëshmia, te njohja e fjalës. Të lutem sot, vllai dashur, motre dashur, ngul kemp të dëgjosh mesazhe, por më tepër të kalosh kohë me Zotin. Sa kohë do të rishti me Zotin, ashtu do të bësh. Mos prit dhe mos kopjo të bësh si një dikushi nëse ti nuk kalon kohë fare, por kalo kohë me Zotin. Dua të them një histori që ka thënë di një predikues i njohur, por për momentin nuk më vjen ndërmend, edhe gjithashtu mendoj mund ta keni parë edhe në faqet e rrjeteve sociale. Ishte një burr që kishte një fëmijë edhe kishte një kal. Dhe ky burr do t'u thonte nga një vend në një vend tjetër. Dhe si fillim mori fëmijën e ipi mbi kal. Ata njerëz që e pan, shumica gjykuan dhe than, ky burr moshatar ecën në kem dhe s'ka turp le fëmijën të rri mbi kal. Atëherë personi e mori fëmijën, e uli, ipi vetë mbi kal. Kur ipi vetë mbi kal, për sëri e gjykuan dhe e menduan mënyrën e të berit apo të vepruar e ti dhe thanë, po ky mbi kal, fëmija lodhet, është i vogël, këputet, ndroi për sëri qëndrim, mori dhe fëmijën mbi kal, në një vend tjetër dikush apo një grup njerëzish e panë dhe thanë, sa gjuna kjo kafshë e gjorë, mban një burë dhe një fëmi mbi kal, mbi kuris, e torturojnë. Sillen keq. Ndroi përsëri qëndrimin burri dhe mori dhe veten edhe e fëmijën, zbriti nga kali dhe la kalin të ishte vetë me fëmijën. Përsëri e gjykuan dhe i than, turp të kesh kal, edhe kal ka ishte mirë dhe të ecësh në kamp. Kështu që unë duhet të them vllai dashur, motre dashur, shumë herë njerëzit do të shikojnë dhe do të gjykojnë me mënyrën si ha, si pi, si vishesh, por unë duhet të them shkak skandali mos u bej. Sepse ashtu siç po i them gjërat, dua dhe të them që Zoti na ka dhënë autoritet të urdhrojmë që mos u bëni shkak skandali për jetën e të tjerëve, qoftë në familje, qoftë në punë, qoftë në lagje dhe sidomos për kishën e Zotit. Por bëhuni njerëz që sado që të gjykojnë për hir të Krishtit. Sepse nëse gjykuan Zotin tim, Zotin tënd, e torturuan, e shan, këtë gjë bën me profetët, me apostujt, do ta bëjnë ose mund ta kenë bërë edhe me ty, edhe me mua. Bibla thot, unë jam ardhia e vërtetë, thot Jezusi, dhe ati im është vreshtari. Dhe fryti një vreshtari është ky rushi. Më falë nëse ka grashta zana, nuk e bëj me tundim, apo me qëllim që të tundoj. Dua të them, në një supermarket këtu afër, pa i bërë reklam, e moro me emrin bio. 2 cepa, 1 euro. Nëse, dua të flasë për çmimin, por dua të them për kualitetin. Dua të them, vllai dashur, jo se kisha lek, por nuk gjeta rrush tjetër, dhe e mora, e bleva apo stafat, dërgova vajzën sot, për të ja u them me një shëmbulltyr konkrete. Një ardhi e mirë, mund të prodhoj një rrush të mirë. Por një ardhi e dobët nuk mund të japi rrush të mirë, mund të japi. Kështu që vllai dashur, motre dashur, lejo që vreshtari që është Perëndia të kujdeset për ty, të kursej ty duke të krasitur në gjërat që ke gabim. Dhe unë të ftoj, të inkurajoj, gjithashtu të dua me dashurinë e Zotit, që të gjithë së bashku t'i lutemi Zotit, ku ka gjëra të mira, t'ja japim lavdin vetëm atij, dhe ku ka gjëra të këqija, larg qoftë të jetojmë dhe të vazhdojmë me si të tillë. Bibla ka ardhur për ne si një busull që të na mësoj si të nderojmë baban, si të nderojmë nenën, si të nderojmë një plak, si të nderojmë një fëmijë, si të nderojmë një të huaj, si të nderojmë kado. Pare në vizuar, kjo është kështu, kjo është ashtu.
Nëse ti mendon që ai është kështu ose ajo është kështu, ka nevojë për ndihmën tënde. Ka nevojë që ti ofrohet dhe të tregohet dashuria e Perëndis. Pali thot, ndër gjithë mëkatarët unë jam i pari. Ai e kuptoi kujt i shërbente dikur, edhe e kuptoi kujt i shërbeu deri në vdekje. Arriti t'i bënte këto dallime. Unë dua të them, do të jesh një gur që do të ndërtosh kishën e Zotit, apo do të jesh gur i vogël që do të plotësosh murën në një kishë apo në ndërtesën e Zotit, apo do të jesh gur skarso që do të jesh thjesht për të hedhur, apo të tjerët do të përdorin për të goditur të tjerët. Unë nuk dua që dikush ta keq kuptoj këtë gjë, por me kuptimin më të mirë dhe më të plotë, dua të them, dashuria është fryti që Bibla thotë të fryti frymës është dashuria, gëzimi, paqja, durimi, mirëdashja, mirësia, besimi, zemërbutësia, vetëkontrolli. Më jep dëshirën, lutju Zotit, që të njohë këty. Unë kam dëshirë që të afrohem të këty oso. Nëse ti sot ke qenë dëgjues për herë të parë, mund të jesh mik, kushuri, apo komshiu im, apo njëri që më ke njohur në emigrim, apo në Shqipëri, unë dua të them sot bashkë me mua ul gjunjët, mbyll sytë, dhe të falenderojmë Perëndin që jo vetëm na ka bërë krijesa ti, por do që të ecim si bijtë e ti. Ai do të ketë një lidhje dhe një njësi me ty edhe me mua. Unë dua të ftoj që vërtet nëse je për jashtë parë, të pranosh dhe të kërkosh Jezusin si Zotin dhe si shpëtimtarin e jetës edhe të zemës tënde. Tani është koha, jo sepse jam unë duke folur, por sepse Zoti do që asë një qast të mos e anash kalosh e të thesh, të thuash ka kohë nesër. Me kënaqësi isha këtu për para jush, dhe me dëshirën e mirë që t'ju le me paqen e Zotit në çdo predikim tim, unë dua ta mbyll me një lutje, edhe le të kalojmë një qast të gjithë së bashku. O Perëndi i dashur, Perëndi i mëshirës, i dashurisë, vi për para teje për të kërkuar falje, për mëkatet e mia, për dobësit e mia, për gjërat që nuk kam ditur, apo për gjërat që kam ditur dhe nuk i kam bërë, për gjërat që akoma nuk jam i plot, apo i thellë në ty, por mbi të gjitha lutem Perëndi, që vërtet mëshira jote të preki të gjithë zemrat e njerëzve dhe sidomos të atyre që janë për herë të parë dhe dëgjojnë fjalën tënde, që sot të hapin zemrën dhe të pranojnë ty si Zot dhe shpëtimtar. Dhe unë lutem o Perëndi, që nëse ka të rinj, sot të bëjnë këtë lutje dhe të dorëzojnë ty jetën. Unë lutem o Perëndi që vërtet i do të bekosh jetën tona, familjet tona, punën tona, situatat përreth, shëndetin ton, dhe mbi të gjitha unë lutem që unë dhe ne do të jemi vërtet persona që do të njohim ty, nuk do të kënaqemi apo vetë kënaqemi, por do të njohim ty në çdo ditë deri në ditën e ardhjes tënde. Na fal për gjërat që i kemi thënë në ditë apo në kohë të ndryshme nga padituria dhe na mëso Perëndi që të mos jetojmë me ndëshkimin apo me gurët që bota jetë, por të eci me dëshirën që vërtet kisha jote është laborator që shenjtëron dhe prodhon shenjtor. Në emër të Jezusit të lutem për shtëmbrëmje, për ata që janë në punë, janë në shërbim, kudo që të jenë, dhe në mënyrë të veçantë lutem o Perëndi që mbrojtja, bekimi yt t'i shoqëroj. Në emër të Jezusit, o Perëndi, të falenderoj për fjalën tënde që është e gjallë. U bë vullneti yt dhe në emër të Jezusit lavditi qoftë ty o Perëndia ynë. Amen. Ashtu si në çdo predikim, unë e mbyll me fjalët: Hiri i Zotit tonë Jezu Krisht, dashuria e Perëndis dhe shoqëria e Frymës së Shenjtë qofshin me ju gjithmonë. Amen. Zoti ju bekoft edhe miru dëgjofshim herë tjetër. Natë e mirë.